ka shumë e mirë. Jemi rikthyer në studio, ja ku po i shohim, dy çika shumë të mira me tre qen të cilët Doberman Bishon. Faleminderit shumë që gjetët kohë dhe mundësi me ardhur në programin e mëngjesit. Faleminderit për ftesën, është një gëzim për neve. Po e shohim një kombinim të cilën nuk rinë, më falë, nuk e shohim shpesh, a? Jo, a i Dobermanin vetë me pa dhe është një kallë, jo, si kombinim. Po, që kjo është tika, këto e këna marë kur kemi qenë të jetu në banis, janë qenë të përshtatëshëm për mrenda. Po. Ma ndi hajtë mja bo dhe një shak, të një dullëm në shpen, a vyke dikosh pak ma i madhë, pak ma i fuqeshëm, edhe e kemi marë. Që me mbruj në është oborën e... Oborën e këta dy zhurma gjitë, neve, krejtë. Qysh, pse vendësit me pasë këtë kombinim? Apo vetë fakti që keni o bërë, mundësi që ma shumë me vrapu, me edhe... Pasta ju pësë edhe për adoptimin e treve që shkojnë një me tjetër? Na jemi dashamirë të kafshëve si familje. Edhe para herës kemi dash me marë një pitbull ose... Nino, tika... Këta zdojnë mu afru kërkosh. Tika... Frankon, së përmadojnë Frankon dhe qka. Hej, Nino, hajde, hop, hajde tonë, oba, hajde, qa. Qa, ngute me, ngute, qa, poj... Qa, brëqë tonë. Ik, mësingut, Franko, kjo Franko. Nuk penjojnë dhe në nësë kërkanë të një, të shenjë Nino në krejtë. Hajde tonë, hajde, Lese, këthejët, A këthejët, apë? Po, këthejët. Okej. Na kemi dosh para herës me morë një qenë dishka që të nabë. Hajde, që shë pa temnin? Nino, hajde, Nino! Nino! Hajde, Nino! Nino, hajde! Hajde. Tako, Nino! Hajde. Hajde tonë, hajde, hop. Hajde, hop. Qovu. Hajde. Qa? Hajde. Hajde. Herën e kemi adoptu prej një kultivusi që është tamën kultivusi dobermanave me pedigreme komplet. A është, kërë keni marë tritën, jo klësh, ha? Jo, tri mujshë e gjyqë se kemi marë. Klësh ka qenë, po. Klësh ka qenë, kërë e këna marë. Po, qësh ka shku kombinimi? Qësh jënë këta treta, ha, me një shpime e tu? Po, mirë, lazëruën pak, po... Tika është ma nervoze, ma nevrike është. Ka qenë edhe si klëshe, ka qatë karakter e ka pas gjithmonë. Nino është lazëdranë, është qenë shumë i lazëruën, shumë lozënjarë. Hera ato e ka shok në ngushtë, edhe që tash që i peshe që u lëshu, lypë me lëshu edhe kjo me lujtë bashkë, po veç me Nino, nuk është që ka karakter me lujtë me... Kënë të shë, cilin qenë të takën. Jo, është shumë karakter mbrojtës për natyre. Kërtë... Se cili ka kushtet e veta i dënë, apo jo? I dënë për kujdesin e vetë. Kanë qef me pasu shqimin e njëjtë, gjonat e njëjtë, apo se cili dalën për tjetër? Jo, se cili dalën për tjetërit, se këta për duhet... Shaun, këta duhet më mbajtë me ushqim për qenë me trupë matë vogël, me kime të bardhë, për përkujdes ndaj kime së tyne, hera e ka ushqimin e vetë, special, pak mi janë drumurët me rame njëherë më peshë, vynë ushqim për muskoj, me proteina, me për qenë të fuqishëm. Kanë përkujdesin krejtë ndryshe, po na imi për shtatë, krejtë ka pak, nanës i bjenjise pak ma shumë. Po që ato përnë me të pysë, sa është pështirë
Me jetu, me... E kena marrë gradualisht, jus. Tre fëmijë pas edhe pak si fështirë. Allojnë këta malitë së fëmijënët. As ta këthejnë fjallën, as heqë. Qata bukë, qata juzmet, ja umbojmë. Po, jemi për shtatë, gradualisht. Nuk e që i kemi marrë tret për me njëherë. Njëherë tikën, tika i ka 8 vjetë. Mandej Nino i ka 4. Hera i ka 3 edhe. Jënë për shtatë me njëni tjetërin. A kanë gjelëzu njëni me tjetërin kur jënë taku? Po besi që pastaj, apo kalin me njëra një fandoj dashnije. Ti ka u kuon ma dominante, edhe... Tik, lëshoj dhe tikën. Lëshoj. Hajde këto. Hajde tonë, lëshoj dhe ato, letë shkën. Hajde tonë, hajde. Tik, hajde shtë tonë. Hajde tonë. E tranë unë, herë. Hajde këto, tika, hajde shto, hajde shto, hajde, ullu shatë, rë, qashtë. Bravo. Kjo me konë me tërpë madhë, kjo s'kish mujtë kosh asë në mahalë, mu afru se jo, jo të shmija. Edhe neve na kish hongër. Jënë vogël, po e ka një zemër të madhe, karaktere shumë të mira. Po, jo, jënë nuk kemi pas hala kur të lashe me ta. Me thonë, për shumë se me herën sahër të dalje me kemi të lashën që kanë me nga thonë, jo ku e ka maskën, jo pse peqat këtë në park, parku është për njerëz, jo merre, jo që të shpia këtë qenë, jo. Kur halo që 3 vjetë hera nuk e ka sulmu kërkën, s'ka pas të lashën, as një qenë, as kuftë rrugës, as njerëz, as... Po, e këta dujën shumë nështë ama të zhërmë shumë, se kjo, po, për herën e kemi... Ma problem se s'po ka kushte, s'po ka parqe për qenë Prishtinë edhe po... Po njerës të na, mentaliteti është pak në më rapa. Kure shuhin se e ka figurën t'ilë që nështë i freksën njerësit, po du t'mi adi që Dobermoni është një super qenë. Ama... Super racë është. Kjo e ka figurën me mbrojtë... Shpinë e vetë, prënarin e vetë, momentin që ka rëzik kjo, nuk e sulmën kërkëm pëse e nga dolna me shëtitë në park. As nuk e sulmën qenin pëse mundët, as nuk i ngutë së kërkën, as nuk i lehë kërkujnë, a i këshurë punën e vetë. Po të na, pak e na qepë në marrë me punë. Tuja, pak i e na mrapa, krejtë bashkë edhe... Po tëmë, e privatizojnë parkun, është parku për njerë, pëse e dolë ti këtu, pëse... Të folin pak ma largë, rrinë kur folin, po dhe folin. Po, me po ta qatë largësi, po dheri sa të krije edhe që afërcine me atave që mësuva. Hajde, hajde zemër, hajde, hajde të une. Ka. Hajde, ku pja bleni mërë këtë tesha, pja preni veta, pja bëni veta, pja kepni veta. Online, e për është së krejsh. Prej, qësi eBay, AliExpress, ase të nga skotër, të nga derivonës. Qëta që ja ka njës pak po mu së gjëru të regu, a jepja dhe herës në kësë. Jepja, që edhe kjo po lipa. Ti, hajde këto. Edhe kjo po lipa. Po. A kanë kohën ndryshe kur dalin me kry ato ecjet, apo kërët e qitë në jetën ku shëtitje? Hera ka nevoj pak ma shumë për shëtitje. Këta dë ma pak i qesim se herën. Hera e ka dhe atë kohën kur del vetë, kur ja kushtojnë veç herës, se kësa i vynë ma shumë me ngajtë, mu lodhë. Me hupë energjinë. Këta dy lodhën ma shpejtë. Këta lodhën dhe ka shpija, po. Dhe të shpija. Po, për kujdesi të veterinari, i kanë të kryme, po besej krejtë ato. Qërë ka po vetër. Ti je? Përse, kush është në fëta? Skalina. Hajde këtu. Opa. Hajde. Herë. Por nga bune herë. Ska lidhe herës. E ka në hera, po thashkone vetë, për veterinar jemi rahatu, e kemi një veterinar shumë të mirë, doktor Ratinin, herë. Me ta, hera është rritë me ta, Nino me ta, tikën, jo me më pak në fillem dheri sa jom rahatu të ajë, po mirë. Ka nevoj Kosova për ma shumë kushte, për veterinartë, ma shumë mundësi, ma shumë krejt, po ka dalë ka dalë. Se cili prej tyre është racë ndryshe edhe ku i kanë të mirat edhe në shtatë të lashet pak, kështu që ke mujtë me vrejtë ndër vite, se 8 vjetë me pasë.
ofër. Por ata të cilë dojnë mi mora. Telashe këta të vogël, po është ma litë mi menagju edhe me pas në i telashe. Herën e kemi pas telashe në fillim se shumë hiperaktive, edhe uan këshin këshia, jo po bonjour, mjo kështu, jo ashtu, okej. Okay. Për qatë arsye të njëna vendosëm e qunë trajne. Okej. Okay. Trajner në të mirë në Kosovë nuk gjeshëm, edhe u dashtë me qute njoni në Serbi shqiptar, po nuk... Kapresheva është. Po, Kapresheva. Kapresheva. Në prej matë mirëve. Po, prej matë mirëve, po herën peshe, kur gjo mësu s'ka, ka ndaj 3 mujë det, e kemi pagu një shumë ko gjatë të majme. Kemi lypë shumë pak prej ti, se shi këna dashtë me bo qenë për ushtrive, qëto elementaret, shka ku që tre, të një pëndikohet. Ollo, edhe... Po jo, e mbajti 3 muaj, një kohë nuk në lejka as me shku me pa, ma ndi unë u fiksova, o të qalë isha, mës ma ka gjithë diçka qikën e nuk pëm të regën, sa aty shumë qenë. Po. Kur shkova atje, të një veqe kësha që, kushtet së më pëlqenshin, me mësu nuk e mësaj kur gjo, kërkesat ma të më dhaja e këna pas për shkak të njëtës, edhe shumë së po mundet as me mbajt, as me qelë derën prej sarë. Po jo, veç në ava fjallë, mas 4 mujve e këna marë, majti ma gjatë, se sunë e mësaj, shku me murëm, pret se i këtë dy avde dhe i sa ti kujtohen. A u bo ma agresiv, a u bo ma, a ju kish harru, a ju, a u gëzu shumë? Me na harru jo, edhe u gëzu shumë, se ata një kod gjatë e këshin pas më bajt veç në boks, veç më shele. Kjo mësu ma të komoditetin që e ka të shpia, me neve, brehat, qashtu qysh edhe me ndun që është edhe atje. Kur... Hajde këto. Hajde. Po, jo, ma ndë i kom provu me kontaktu me tam, ju thonë, nuk është ka këfjellët, nuk është ka i din komandat që më keni premtu me djallin e ti. Valjana, që shë kohë e emri, naj. Po, jo, nuk dham përgjëtësi. Momentin që e kanë dorëzu qani, nuk ju interesoj mua. Po, në fillim, fjallë shumë të mëdhaja, i tregoj shumë, hera, i kapë senet është shumë me zgjut, i kapë shpejt, me qëto që për lasdrohet, se kështë në digjën, komanda tjera dhe i kam su vetë. E ka problemin me këta që lasdrohet ka pak, se kur është vetë... Kënë e dënë mas shumë ti prej antarët dhe familjes? Hera, kënë e dënë? Hera, kënë e dënë mas shumë ti? Se di mu ose nonin tamë? Po, se ju është që anë, që të me shetit. Ja, zdrujnë mas shumëte. Tika, besoj që e dënë mas shumëte Rinën. Okej. Nino... Nino i dënë krejtë. Nino i dënë krejtë. Kjo e ka njëtën e një vetën ma që du të mu për kujdes për të hera, kur të është vetë nuk e këna të lashe, jënë të lidhëm për neve shumë. A i Nino, kjo Nita jarë, mu që Nino i shkon për mas, e din me njëherë kosh që të cim, që diçka nuk është në regull. Qika, faleminderit shumë, që jeni arë në emision, në keni zbukuru emisionin, ku i kemi Hera, po? Po, Hera. Hera. Tika, e tra. Tika, hajde këtu, e! E, hajde! Milqu edhe këto, në bujnë halakom krejt këto. Jo, halakom krejt. Kjo s'pe njeh venin edhe pishe këta dë, se kështë normal i ka ropë njëk dhe emisione, ja u ka marrë dorën, a u ka bu një farë VIP, po tret nuk i ko marrë kur në emision, sefte këtë të dë. Faleminderit shumë për nga dishmërinë që keni ardhë, edhe që ju kumë donë është apë i... Punve të përdeshme të cilat e keni posë, a ki posë shkullë më shku? Po, së shku sot në shkullë, e qek. E këna bu pushem sot për më ardhë të milote. Sot pjabujna me arsye, a bën? Që që kom arsimtari ose mësusja kujtëstari? Sevda. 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 Dhamë, këna qikën sot mirë, unë i tash a je basketbolliste, tha jo si jo basketbolliste, me LA Lakers, Kobe Bryant, Allah na i versoni ka posë shtu frizurën me bishta, nështa mutra e dine i kujtuhët, një super lejtar, i arë zakonëshëm.
Faleminderit shumë që keni gjetur. Faleminderit juve për ftesën, ke knaqësi, ja u bënëm pak hallako. Jo, hes, na keni bua hallako. Kjo është një post që vete kombinimin fillim çështë që është. Kombinimi. I rrëmbushëm, po i këndshëm. Kjo është gjallënia e shtëpisë, a? Që kjo është gjallënia e shtëpisë. Ta tre, gjallënia e nervoza e krejt bashkë me rend. Faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit shumë. Rreni edhe pak se veç po vazhdojmë me një historit lirikus, mungesa e shpurtave të mbreturinave, edhe ti përcjellë edhe mësafirë tonë. Faleminderit shumë.